Κέμι ήταν η Κναγκσίν, τα κέμι πρεσεντέντιν Μπαμίρ Τόπι του φτουάρ, νε μισιόνιν τόν γα στούντιο για εζόρι τα Αμερίκας νε Νιου Ιόρκ. Ζωτή πρεσεντέντ, μην μπράμα. Μην μπράμα, Αρβέν. Ζωτή Τόπι, νε φιαλίμιν τουάι παρασαμπλές σε προγγίσμε, γιουβούτ νε ντουκε αρίτια δε βεντί τουάι, συπρανίμιν νε ΝΑΤΟ δε χάπατ δρέτ ιτεγκρίμιν νε μπασκίμιν Ευρωπιάν. Με γίθα το Σκυπρία βονδιούα εσότ ντόδετ νε νιε ουθκρούκ. Ασπιρών ανταρσίμιν νε μπασκίμιν Ευρωπιάν, πορ νε άνα τιέτερ, Megjithëse ka kaluar më shumë se një vit, ende nuk ka zgjidhur dot problemin me zgjedhjet e përgjithshme. Pse është kaq e vështirë arritja e konsensusit mes dy partive kryesore? Natyrisht, kjo është një pyetje që s'pari u takon leadershipit të partive kryesore politike në Shqipëri. Gjithsesi, Presidenti i Republikës nuk mund të rri pa u shprehur pa dhënë në qëndrimin e tij edhe për çështje të rëndësishme të politikës shqiptare. Natyrisht, pozicioni kushtetues i presidentit është që të inkurajoj dialogun politik midis palëve, por nga ana tjetër të mbajë edhe qëndrimet e duhura natyrisht në përputhje me kornizën kushtetuese. Ju keni të drejtë kur thoni që ende klima politike në Shqipëri është e trazuar në thojza, sepse ende nuk kemi një bashkëpunim substancial për reformat kryesore të cilat domosdoshmërisht kërkojnë një bashkëpunim dhe një votim për te asaj që konsiderohet majorancë e thjesht në parlament. E kam fjalën këtu për ligje që kanë bënë me sistemin e drejtësisë, disa prej cilave kërkojnë një votim cilësuar. E kam fjalën për votimin e institucioneve të rëndësishme të cilat e kërkojnë gjithashtu një votim më shumë sa i thjeshti. Kam parasysh këtu votimin për avokatin e popullit. Nga ana tjetër, e kam fjalën për ngritjen e disa institucioneve të cilat domosdoshmërisht e kërkon koha dhe funksionimi i ekonomisë tregut dhe konsolidimi i shtetit ligjor, sikurse është gjykata administrative. Mora këtu në konsiderat 2-3 shembuj për t'ju thonë që vullneti politik shprehet pikërisht në votimin e çështjeve të rëndësishme të cilat kërkojnë domosdoshmërisht bashkëpunimin midis pozitës dhe opozitës. Po, zoti Topi, një prej kritikave të vazhdueshme që i bëhen në Shqipërisë është shkalla e lartë e korrupsionit. Por institucioni që duhet të luftojë korrupsionin, pra sistemi i drejtësisë, është akuzuar vetësi i korruptuar. Çfarë roli mund të luani ju, si kreu i shtetit dhe si kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë në luftën kundër korrupsionit? Unë mendoj që çështja e luftës kundër korrupsionit është detyrimisht një çështje që duhet të luftohet nga të gjitha institucionet. Vërtet presidenti i Republikës është kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, po ju e dini që vetë Këshilli i Lartë Drejtësisë kompozohet nga autoritete, do të thoja, të gjyqësorit, që vinë nga vetë gjyqësori, por vinë edhe nga parlamenti. Pra, prej më shumë se sa një viti, kemi një handicap përsa i përket edhe funksionimit të konferences gjyqësore, e cila në simbas ligjit duhet të ishte organizuar pikërisht mbi bazën një ligji të miratuar në parlament. Fakti që edhe kjo kërkon më shumë se sa një votim të thjesht, e ka detyruar gjyqësorin që të vetë organizohet me predispozicionin për të mbyllur ato përshlloqe që ekzistojnë te Këshilli i Lartë të Drejtësisë, por nga ana tjetër kërkohet domosdoshmërisht që edhe parlamenti, edhe vetë aktorët kryesorë politik institucional të bashkëpunojnë për të ndërtuar një raport të shëndosh në mënyrë që edhe njerëzit e korruptuar në drejtësi të gjenë një klimë të fortë, bashkëpunuese, të mos gjenë boshllëqe vakume për të operuar pastaj në një klimë e cila intereson vetëm atyre që janë mësuar me korrupsionin. Këshilli i Lartë i Drejtësisë, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, besoj ju e keni ndjekur, ka pasur një metodik të saktë për të penalizuar ato gjyqtarë të korruptuar, të cilët nuk kanë qenë rregull me detyrën, por pastaj ka edhe një hallë tjetër që jepet e drejta qoftë gjyqtarëve, qoftë gjykatës së lartë, për të mbajtur qëndrimin e fundit
përse i përket kritikave që vinë nga Këshillari i Drejtësisë. Zoti President, ju sapo përmendët të mungesë bashkëpunimi, konsensusi me dy partive të mëdha dhe vështirësisë në cilën shpeshherë vjet dhe roli i postit juaj. Ju jeni zgjedhur në postin e presidentit nga një funksion i lartë i Partisë Demokratike. Por sot në marrëdhëniet mes jush dhe kryetarit të Partisë Demokratike, kryeministri Sali Berisha dhe kryetares së parlamentit zonja Josefina Topalli, marrëdhëniet janë ulur në thjesht institucionale. Përse mendoni se ka ndodhur kështu? Unë besoj që është një lajm i mirë që marrëdhëniet janë institucionale. Për sa ka ekziston bashkëpunimi verse? Tregon që presidenti ka mbajtur pozicionin që i dikton kushtetuta. Pra, po të ishte ndryshe, do të akuzosha që po vazhdoj të bëjë linjen në një partije politike. Fakti që presidenti, në mënyrë shumë rigoroze, është orientuar në punën e ti, në konturet që i dikton kushtetuta, tregon që është lajmë i mirë. Atëre, letja bëjë pytje ndryshe. A jeni ju i kënaqur nga bashkëpunimi që keni me kryeministin Sali Berisha dhe kryetaren e parlamentit Josefina Topalli, për gjithë ato ligje që ju sapo përmendët që duhet të kalojnë? Është tjetër gjë nëse unë duhet të diskutoj për raporte të një karakteri më personal, por besoj që ai pozicion më imponon që të prevalojë pikërisht marrëdhënie institucionale. Unë asnjëherë nuk i kam bërë koment rrëzimit të dekretave në parlament, sepse ja kam njohur këtë atribut parlamentit. Por nga ana tjetër, ju siguroj që presidenti asnjëherë nuk është intimiduar qoftë nga kritikat ose presionet politike, por përkundrazi, kam qenë i qetë në pozicionin tim, vazhdoj të jem i qetë dhe do vazhdoj ta bëj me shumë korreksi dhe gjakftosi pozicionin deri në përfundim të mandatit. Zoti Topi, sa e vështirë është për një president, si në rastin tuaj në Shqipëri, të kryejë funksionet e tij në klimën e një polarizimi të madh mes dy forcave kryesore dhe në mungesën e bashkëpunimit. A ka raste që ju e ndjeni veten të paralizuar për shkak të mungesës së kompromisit mes dy forcave kryesore? Ktu nuk është çështja që ndjehet personalisht apo individualisht presidenti. Ktu është një keqardhje që institucionet në përgjithësi, në mungesën e klimës së bashkëpunimit, përfshirë këtu edhe institucionin e presidentit, ndihen jo në rolin e tyre të plot, sepse kur gjërat shkojnë mirë, sigurisht shkojnë mirë për të gjithë. Ju e keni parë që edhe në kushtet e mungesës së dialogut, institucioni i presidentit nuk ka ndetur spektator, përkundrazi është vendosur në rolin e interlokutorit, padyshim me pëlqimin edhe dhe vullnetin e partive politike, ka vënë në dispozicion dhe ambientet e institucionit dhe pa dyshim ajo që keni ndjekur ka qenë totalisht në transparencë të plot. Është së fundmi vullneti i partive politike për të gjetur konsensusin, për të gjetur bashkëpunimin dhe për ta ushtruar atë në funksion të detyrimeve që kanë edhe para njerëzve. Sepse janë ata që janë votuar nga populli edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe këtë duhet ta demonstrojnë natyrisht në kuvendin e Shqipërisë. Zoti President, gjatë qëndrimit në New York, ju takuat edhe me kryeministrin e Greqisë Papandreou. Kohët e fundit Greqia ka shfaqur përsëri interes për marrëveshjen kufitare ujore mes së dy vendeve. Marrëveshja e kaluar u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese për shkak të një sër shkeljesh. A mendoni se Shqipëria është e përgatitur për rinegocimin e marrëveshjes dhe çfarë duhet të mbajë parasysh në këto bisedime këtë herë? Këtu problemi është që kërkohet një vullneti dy anshëm për të gjetur metodikën. Sepse për të futur në rinegocim kërkohet dhe vullneti i palës greke. Por unë mendoj që janë disa rrugë të mundshme që mund të konsiderohen në rrugë në parim, nuk jam unë këtu sot për të thënë se cila rrugë duhet të ndiqet, por duhet të marrim në konsideratë patjetër dhe vendimin e gjykatës kushtetuese së Shqipërisë, i cili praktikisht konsiderohet si institucioni që është garanti i kushtetutës. Rrugët janë të hapura, mund të ketë rrugë të cilat konsiderohen të rinegocimit, por mund të ketë edhe rrugë të cilat shojnë në aplikimin e vendimeve të gjykatave ndërkombëtare me pëlqimin e të dyja palëve natyrisht. Asgjë nuk është mbyllur, gjithçka është e hapur. Zoti President, a mendoni se nga përvoja e herës kaluar, kur një marrëveshje kaq e rëndësishme strategjike, mund të themi për Shqipërinë, pati shkelje kushtetuese, duhet të ishte mbajtur dikush përgjegjës për një gjë të tillë? Kjo është çështje e përgjegjësisë të çdo individi, të çdo institucioni,
Unë mendoj përderisa ka folur gjykata kushtetuese se çdo koment mbi këtë që ka ndodhur do ishte i tepërt sot. Zoti President, edhe një pyetje e fundit nga takimet që patët këtu në Shtetet e Bashkuara me diasporën shqiptare. Në ato ju shprehet ju në fakt bothirje për një bashkim të komunitetit shqiptar. Çfarë roli mendoni se mund të luajë Shqipëria për komunitetin shqiptar këtu në Shtetet e Bashkuara? Unë besoj që kam ushtruar edhe unë gjatë këtyre ditëve këtu, duke dialoguar me të gjithë përfaqësuesit, duke i dhënë mesazhe të mirëkuptimit. Sepse për fat të keq ndonjëherë polarizimi politik në Shqipëri demonstrohet edhe në diasporë. Unë mendoj që çështjet që na bashkojnë janë çështje substanciale. Ajo që kemi bërë dhe kemi arritur, sidomos me njohjen e pavarësisë së Kosovës, legitimitetit të saj, është një nga elementët që duhet na bashkojë. Dhe unë kam marrë mesazhe shumë të mira nga diaspora. Kam vizituar të gjitha përfaqësitë fetare, kam marrë kontakt me të gjithë njerëzit që mund të kenë bindje të ndryshme, por e rëndësishme është të gjithë bashku, sidomos diaspora, e cila ka luajtur në dekada rolin e ambasadorit për Shqipërinë, besoj që duke u bashkuar, duke qenë bashk dhe të sintonizuar, edhe fuqia e zërit tyre do jetë padyshim më e madhe. Zoti President, ju faleminderit. Edhe unë ju falenderoj shumë. Ishte e kënaqësi që kishim